Superliga e basketbollit për meshkuj ka luajtur mbrëmjen e javës së 16. Pas fitores më së të merituar javën e kaluar përballë ekipit të Partizanit, Djem Tedetit kanë dhuruar një tjetër fitore. Mbrëmjen e së shtunës në ballatin e sportit Ramazan Njala në Durrës është luajtur ndeshja Teuta Elbasani. Ky ishte takimi i 16, të cilin Djem Tedetit e kanë mbyllur me fitore. Loja në parket ka qenë avantazh të ekipit të Teutës, të cilët kanë dhuruar një fitore me shifrat 108-58. Me këto dy fitore të realizuara në ndeshjet e fundit, krenaria e qytetit ecën e sigurt përpara. Fitoria e Djemve të Detit është përshëndetur jo vetëm nga tifozeria që e kanë ndjekur ndeshjen live në pallatin e sportit, por dhe në rrjetet sociale. Suksese Djem të Detit, krenaria e qytetit.